Ajo është një businesswoman ndër më të mirat në punën e saj, të cilës vazhdon t'i përkushtohet çdo ditë e më shumë. Duke qenë se ajo është rritur me këtë pasion, përpiqet të mos lërë pas mesazhin për brezat e rinj, për të gjithë ata që duan të vazhdojnë ashtu sikur se ajo. Ndjekim insertin me Klodiana Shalën. Të gjithë ata që duan të kenë linja perfekte, përpiqen që një pjesë të mirë të ditës së tyre t'ia kushtojnë aktiviteteve sportive. Megjithatë, personazhi që kemi zgjedhur është një atlete shumë e njohur shqiptare, e cila ka pasion punën e saj. Dita ime e zakonshme dhe përditshme është një rutinë, njerëz zakonisht një herë në muaj, zimi i mëngjesit në orën 6 e gjys 7 të mëngjesit, shkuarja në palestrë. Aktivitetet të tjera, sepse unë jo vetëm thjesht kam aktivitetin e palesës, gjithashtu unë merrem dhe me disa aktivitetet të tjera private, personale të mia, një rutinë jashtëzakonisht e madhe, gjithashtu nuk lej anash dhe shishërin. Po, pati. Takimet me miqtë e mi, që nuk besoj është mirë që gjithkush mos t'i haroj, pavarësisht preokupimeve që ne kemi, pavarësisht që kësaj të jetë jashtëzakonisht shumë të vështirë që bëhet në Shqipëri, por përveç punës, absolutisht kam oraret tyre dhe miqtë e mi. A e mendoni në njerë Klodianën pas sportin, pra nëse do të kishit ndjekur ndoshta një karrierë tjetër? Klodiana pas sportin, mendoj që në këtë ego që kam dhe... Jeni profesion dhe dur. Profesion dhe dur, por mendoj që ndoshta do ju kisha zënë vendin ju, prezantuesën. Pra Klodiana me një karrierë në televizion, zbuluam dhe një që të rrë. Absolutisht, prezantuesën besoj, sepse më pëlqen ekrani, më pëlqen të jem me njerëz, të punoj, të bashkëpunoj. Klodiana Shala njihet për rekordet dhe përfaqësimin e Shqipërisë në nivelin ndërkombëtare. Është vetmja sportiste që sot ka 7 rekorde kombëtare në disiplina të ndryshme. Gjithashtu, e vetmja sportiste shqiptare që ka marrë pjesë 4 herë në lojrat olimpike. Klodiana, kur ishe të radhitura, ka shumë suksese në jetën tënde, mund të them që vërtet keni një karrierë për të pasur zili. Por ne nuk shohim atë çfarë ndodh në prapaske, nuk shohim mundin, nuk shohim sakrificën. Dua të di, ka qenë vështirë për të arritur këtu ku jeni sot? Absolutisht, faleminderit për përmbledhjen dhe për fjalët e bukura. Por absolutisht që gjithmonë ka sakrificë në çfarëdo lloj profesioni që bën, si ju gjithashtu dhe unë në sport. Dihet që ne kemi pasur, unë personalisht kam pasur sakrifice jashtëzakonisht shumë të mëdha që kam bërë aktivitete sportive pa pasur stadiume, pa pasur ambiente. Jam larguar nga Shqipëria shpeshherë për të përfaqësuar Shqipërinë, sepse siç dihet unë jam pjesëmarrëse në 4 olimpiada dhe shumë kampionate botërore, europiane, medaliste, rekordmene në 5 disiplina. Jashtë zakonisht shumë sakrificë, por kur nuk jam penduar dhe gjithmonë jam ndjerë krenare në stadiume madhështore, në për kampionate europiane dhe botërore, ballkaniade, gjithashtu siç jam medaliste dhe rekordmene. Dhe them shpeshherë që ja ka vletur që unë kam zgjedhur sportin atletikës, ja ka vletur që unë kam qenë një sportiste, ja ka vletur që unë kam përfaqësuar Shqipërinë, jam ndjerë krenare gjithmonë kur është ngritur flamuri dhe mendoj që mund të jetë profesioni më i bukur dhe që në të vërtetë ndjehem krenare edhe si këtë. Ajo është një businesswoman me ndër emrat më të mirë që punës së saj vazhdon të përkushtohet çdo ditë e më shumë. Duke qenë se ajo tashmë është rritur me këtë pasion, nuk lë pas edhe mesazhin që ajo përpiqet të jap çdo ditë me brezat e rinj, duke ndihmuar ato të ndjekin rrugën e saj. A e keni menduar ndonjëherë jetën tuaj pa sportin? E vështirë është për shumë sportista që dihet që në një farë moshë është limiti kohor dhe se çfarë do bëjnë. E vështirë është në fakt sepse sidomos në Shqipëri, kur sportistët nuk është që janë vlerësuar për ato vite pune dhe neve në momentin që lejmë sportin, atëherë fillon dhe karriera jonë për të filluar për të menduar për pensionin, për të filluar për të menduar për karrierën se çfarë do bëjmë pas sportit, pasi siç e thash në Shqipëri nuk është që neve i kemi të zgjidhura problemet mbasi ne lejmë sportin. Dhe prandaj edhe në Shqipëri mundohen sportistët që karriera të jetë sa më e gjatë, por është jashtëzakonisht shumë e vështirë dhe unë zëri im i sportistëve ka qenë gjithmonë. Kam qenë si president e sportistëve dhe gjithmonë zëri i im ka qenë për t'i vlerësuar këto vite punët do të quhet për këta sportistë që mbasi të lejnë një karrierë sportive që dihet
basi ne kemi marrë vetëm një profesion dhe jo profesion të dytë, të jenë dikushi për sëri, mos të jenë vetëm në arenat sportive, por dhe në bas karierë sportive ato të vlerësohen për ato vlera që kanë dhënë. Po duke mos pasur parasysh vetëm momentin e fundit, kur një sportist ndoshta e le karierën e tij, duat di mendimin tuaj që apo investohet për sportin në Shqipëri, si është situata? Pyetje shumë prekse dhe pyetje që me të vërtet mua më lëndon shumë dhe prej vitesh nuk është investuar për sportin, jo vetëm vitet e fundit, prej vitesh nuk është investuar për sportin. Pavarësisht edhe tani në këtë kohë që disa nga pushtetarët tanë kanë qenë vetë sportista dhe e dinë vlerën se çfarë duhet më thënë sport dhe dihet sakrifica që çfarë bëjnë ta sportistë për të arritur këtë, nuk kam bërë investime. Ndoshta këto mund të krenohen që kanë bërë investime në infrastrukturë, por këta sportistë duhet të dinë diçka. Në fakt nuk është emisioni për të thënë këtu, po mirë është sepse ju jeni gazetar, ju jeni zëri për çdo gjë dhe më vjen njerëzakonisht shumë mirë që më vlerësoni dhe mua në këtë pjesë. Sportistët janë emigrantë në vendin e tyre në të zezë, sepse ato nuk kanë asnjë një ditë sigurimi shëndetësor, sigurimi shoqëror që këta sportistë pasi lënë karrierën, sepse nuk është të thonë që neve mund të lënë karrierën në momentet në limitet e fundit, por mund të në ndodhe dhe fatkesi si që mund të operohen gjatë karrierës sportive. Investimi është për mua është zero në sport për këta sportistë të talentum, jo vetëm thjesht neve duhet t'i presim kur vinë për aeroporte, por ne këto duhet t'i vlerësojmë jo vetëm moralisht, por absolutisht dhe financiarisht. Dhe prandaj duhet të gjithë së bashku të bëjmë një ligj për këta sportistë, sepse shumë pak sportistë janë të niveleve ndërkombëtare. Ajo përpos një sportiste të shkëlqyer, ajo është edhe një femër shumë e bukur dhe sensuale, me sy të blu, ku duket sikur përfaqëson gjithë freskinë e qiellit. Mbasa atje është frymëzuar për durimin dhe punën e palotshme për të arritur edhe majat në këtë profesion. Është e vetmja sportiste shqiptare që ka marrë pjesë 4 herë në lojrat olimpike. Është mbajtësja e flamurit kombëtar shqiptar në lojrat olimpike Pekin 2008. Merë pjesë në lojrat olimpike Sydney 2000, në lojrat olimpike Athin 2004 dhe gjithashtu është pjesë e ekipit shqiptar në lojrat olimpike Londër 2012. Në kampionatin botëror të atletikës, ajo merë pjesë në Edmond, Kanada në vitin 2001, në Birmingham, Angli 2003, në Budapest, Hungari në vitin 2004, në Moskë, Rusisë 2006, në Qatar, Doha në vitin 2010. Në kampionatin Europian të atletikës, ajo ka marrë pjesë në Torino 2008, në Gothenburg 2006 dhe është hera e parë që një atlete shqiptare është kualifikuar për një finale të kampionatit Europian. Në takimet për lojrat mesdhetare, merr pjesë në Tuniz në vitin 2001, në Almeria në vitin 2005, ku në takimin e këtij të fundit merr medalje argjendi në 400 metra, duke fituar kështu vendin e katërt. Tek të gjitha garat, në fakt, aktivitetet sportive që unë kam marrë pjesë, të gjitha kanë qenë njerëzakonisht shumë të rëndësishme. Pozitivja për mua ka qenë medalje në lojrat mesdhetare në Almeria të Spanjës, ku mora pjesë në dy disiplina, me 400 metra me pengesa, gjithashtu u finalizova me një medalje dhe me rekorde. Dhe me të vërtet, ndjesh gjithashtu dhe në kampionatin Europian, sepse ta mirë rinë dhe më kujtohen, nuk mund të ndahen, por në fakt në kampionatin Europian në Stambol të Turqisë, ku unë mora 3 medalje ari, 3 rekorde kombëtare, dhe i gjithë stadiumi, një stadium super i madh dhe gjithashtu edhe isha në një shtet që në Turqi që ata ndjehen shumë mirë me shqiptarët dhe ndjehen si familje tyre dhe në të vërtet aty një krenari e papar ku të gjithë thrisnin Arnaut dhe ku dëshë kaloja gjithë stadionin e këmpë. Në Ligën Europiane, ajo merr 7 medalje të arta, 5 medalje argjendi, 3 medalje bronzi. Në kampionatet e Ballkanit, 3 medalje të arta, 7 medalje argjendi, 2 medalje bronzi. Në takimet ndërkombëtare, 6 medalje të arta, 2 medalje argjendi, 3 medalje bronzi. Është atletja më e mirë e Shqipërisë për vitet 2000, 2001, 2002, 2004, 2005, 2006, 2008, 2009, 2010 dhe 2012.
për 16 vjet është kampione shqiptare që nga vitin 1997 deri në vitin 2012. Po me qënë se cilësuar të pikërish këtë eksperiencë, cile ka qenë ndoshta personi që ju ja dedikoni? Për të dedikuar në rast të parë vetja ime njërë që kam bërë një sakrificë që zakonisht shumë të madhe dhe të gjithë njerëzit që më kanë ndjekur afër, gjithashtu familja ime absolutisht që më kanë mbështetur dhe më kanë përkrahur, sepse siç dihet dhe siç e thash, sakrifica të papara në financiare në sport nuk është diskutuar ndonjëherë që unë kam marrë dhe unë çdo gjë e kam mbuluar me shpenzimet e mia personale, shumica dhe në aktivitete ndërkombëtare. Prandaj familja ime është roli kryesor që më ka mbështetur, gjithashtu dhe trajneri që kam pasur dhe gjithë njerëzit që më kanë përkrahur. Pak e vështirë, jo shumë njerëz, sepse ne shihemi pak për dhe xheloza në këtë pjesë. Por i pranojmë disa gjëra. Absolutisht. Por familja mendoj që është kryesore që më ka mbështetur dhe në ato ditë negative të mia që un kam pasur, kështu që dhe atyre le të shkojnë të gjithë meritat. Absolutisht, absolutisht. Flodiana, të falenderoj jo vetëm për energjinë që i dhe kësaj interviste, por gjithashtu edhe për pasqyrën shumë të intensishme të sportit, për situatën e sportit tonë në Shqipëri. Unë shpresoj që ty të vazhdosh të jesh një inspirim për gjithë sportistët shqiptar. Ju falenderoj shumë, më emocionua të jashtëzakonisht shumë për këtë intervistë. Ishte me të vërtetë një intervistë e veçantë dhe të vazhdoni kështu siç e keni nisur. Faleminderit shumë.